Përshëndetje miq, shpresoj të keni kaluar një javë të këndshme, sigurisht ne jemi në një vend që kemi gjithmonë probleme, halle, luftë, jetesë. Shpresoj që këtë fundjavë të paktën të qeshni pak me ftuarit e mi. Ne kemi vazhduar debatet të para se të ishim live sot. Me mua sot është Elona Cenaj. E shef që ta thash emrin tamam, nuk e harrova. Shyqyr që s'ma harrove kësaj here, se unë e kam dhe të bukurin e atë emrin dhe mbiemrin, e kam shumë të bukur. Faleminderit shumë për ftesën. Do na këndosh sot? Ne kishim një debat fort me ty për Kristin, ti ishe mbështetëse e fortë të tij. Po unë që unë them do fitoj Babi Miri. Ne kemi gjithmonë debatin, sidomos kur bëhet uh, fjalë për vlonjatët. Njëherë, jo se jam tip që marr hak apo hidhem, por me të vërtetë Kristi më pëlqen. Edhe pse është nga Vlora, është dhe Kesi, nga po. Vlora. Jo, jo, është dhe Kesi, u futën dhe shumë uh, të tjerë aty, po Kristi është ai që mua më pëlqen edhe mendoj se do fitoj. Inshallah. Leo Bitre. Po, Leardo Bitre. Okej, shumë mirë. Ti je nga Laçi, se di, po. kemi Laçian këtë vit në Big Brother? Jo. Po ti me vazhdon me Joz Shinën akoma. Akoma kena ata krenarinë po? tonë. Tropojan s'kemi, kështu që unë do shkoj gjithmonë me Babi Mirë. Do na këndoni diçka të shpejtë sa për ta nxehur pak situatën, pastaj do vazhdojmë me pyetjet tona. Ja, vazhdon Laçi. Mu do më lësh parë, no? Para Laçi. S'ka gjë, nxirr emocionin, s'ka gjë. Atëherë pra me se jena te, te Laçi, Hajde. po vazhdojmë me kangën. O moj lulja e Kurbinit, mos më ik, mos më ik, pash dritën e synit, mi thuj ti, o mi thuj zane se kush jam, o mon jam kurbinas kapedan. Bravo, ja, e meritonin duartrokitje. S'kishte nevojë për mikrofon. E ka zërin fitil. E ka zërin fitil. Na bllokojnë pak emocionet, po mos na veni shumë faj tash. A ju ndodh shpesh që të jeni në krevat dhe të gënjeni, thoni dola, jam gati. Unë jo, unë jam shumë korrekte. Jo, asnjë. Biles në shumicën e rasteve zihem me shoqet, pse nuk del 5 minuta para? Se s'të bëhet ndonjë problem kush e di, dil 5 minuta para, më thuaj në orar, pim një kafe, në një gotë verë, mos më thuaj jam në shtëpi edhe jo ka trafik, jo, më ndodh shpesh kjo gjë, që më gënjejnë, pa unë jo. Jo. Ja. Jo, jo më larg se sot në mëngjes. Jo, edhe sot na këpute, sot pritëm 2 orë. Unë korrekte gjithmonë një orë para. Bravo, po. Më telefonoi shok për pi kafe në mëngjes me të dhe më thot ku je, i thash, po laj makinën, ndërkohë isha hala pa po ngri nga krevati, po. I thash takona filan vend dhe pim kafe dy. Po. Pse ju në Laçi mbani kështu për njerëz korrekt, kështu, pse? Po jo, ne bëjmë gënjeshtra pa dam, si i thonë. mirë, të bardha. Nuk janë të dëmshme shumë. Edhe një gëzuar. Ju ndodh shpesh që thoni, ja, po pim një gotë si sot këtu me Silvano, por në fakt jeni tap në fund të mbrëmjes. Po patjetër, unë e nisa me një, E ke me shere? Jo, vetëm me të qeshur me të kënduar. Bravo. Des. Unë shpresoj që jo, se jam edhe në timon, e kam, pa, e kam pak rrugë për të bërë sot. Mirë, sot është e shtunë mbrëmje, sigurisht që lejohet për të pirë edhe një gotë. Nuk e di, për zotin, po, po të jem te shpia me kënaqësi, në timon jo. Pin, nuk gënjen kështu, jo, nuk jo, e jo. tejkalon? Jo, jo, fare, nuk jam i dhanë mas alkoolit. S'më duket tip ashtu, nuk e di, më, më jep përshtypjen sikur e tejkalon atë alkoolin, a nuk e di. Monika Kryemadhi, dy Big Brother. Unë e adhuroj ju Monikën se është shumë spontane edhe shumë e sinqertë, edhe për atë e adhuroj. Unë nuk e di, kur e shoh Monikën duke, duke dhënë ato mendimet e saj, më duket sikur po, po bën fushatë ajo. Kështu që. Unë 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 e përshëndes Monikën për hir të vërtetës se kam një mike shumë të mirë dhe më pëlqen në mendimet që ajo jep. Shumë e vërtetë kjo gjë, po do të thonë po. Shumë e hapur, transparente dhe atë çfarë është e vërteta ajo thotë, nuk di të gënjejë. Jo, ta ka ajo, po nuk e di, do të thotë Nëse do një mendim të mirë nga ana ime, do të më jepni votën. Që ka me socialistën duhet. Jo, për zotin. Mama, siç e kemi nisur me Silvana, do t'i zëmë gjithë me radhë, do t'i shajmë, do t'i... Ti do na këndosh diçka sepse unë e di që ti kur ke qenë e vogël e imitoje perfekt Eli Farën. Po, e kam shumë qejf Eli Farën edhe ka qenë një ndër këngëtaret më të mia të të, të mia të preferuara dhe kur kam qenë e vogël merrja pultin e televizorit edhe e imitoja. Pse ti në muzikën popullore dhe jo në muzikën e lehtë shqiptare? I bëj të gjitha pak a shumë. Po popullorja pëlqehet më shumë. Varet në çfarë çfarë brezash dhe çfarë repertori të ndryshëm duan në, në evente të ndryshme dhe unë përshtatem. Po. Përshtatem dhe te muzika e huaj, italiane, ajo greke, muzika shqiptare, këngët moderne, këngët e shekullit, të gjitha po, i bëj. Po, mbahem si vlonjate këngë e jugut edhe kam ngecur aty tani. Hajde, ç'do do na këndosh sot? Ka qenë një këngë e Lifarë Çupës zë. Hajde një. E, apo këto këngët e që ka bërë dhe më, më zbrite nga Voskopoja. Kur më zbrite moj nga Voskopoja, aman dale ti moj me ngadale na. Se ç'të ranë ato baluke tua, aman dale ti moj me ngadale na. Është fantastike, jam shumë kurioze nëse do bëni një duet ju të dy, çfarë këngë mund të këndoni? Hajde, një nga Laçi, një o zot i madh ekstrem. Më kujtohet ajo fragmenti me me skifterin dhe nasin te portokallia, ma kapi sikat këngën mora rrugën për në Laç. Mirë, ne fillojmë si gazi, si gaz paja, e fillojmë dhe shumë. Jar na na, më jar na ne. Ah, hajde, çfarë do më këndoni? Nuk e di çfarë do të më këndoni. Po tani unë unë nga jugu jam, ti nisja nga nga ana jote e përfundoj unë pastaj. Unë kam punu me këngëtarë nga jugu, të them drejtën, kam ka rastis me Ylli Bakën, me Klodian Rama, me disa të tjerë, por nuk është se mund të na lidhet diçka, domethënë që të bëjmë një duet. Nuk mund të bëhet asnjëherë një duet veri-jug, ë? Jo, mund të bëhet ajo, por unë mendoj që duhet përshtatshmëri vokali. Po, Ose më saktë, plus asaj, po duhet edhe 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 një tip që të përshtatet, domethënë plus vokalit, po edhe të përshtatet, të përshtatet edhe me moshën dhe me stilin edhe me Se mund të bëj, mund të bëj për shembull po. Dhe sigurisht dhe nëse do bënit një këngë që është për qeshur, sigurisht askush nuk do ta komentonte. Jo, mo ti e ke kollaj se mbaroi emisioni në rregull, kurse ne na pret karriera përpara. Nuk e di që në emisionin tim ka thënë dikush që na u prish karriera përveç se kam marrë benefite shumë të mira. Për shembull do marr çiften që ne kemi, për shembull do marr çiften, do dal për gja. Si si mund ta bëj unë? Jaman shoko more jaman, o jaman. Po mirë e bëre jugu, po unë s'e bëj dot si nga anët. Jo, s'ke se bën, njësoj do bëhet. Njësoj do bëhet. Sa sa do të thonë do marr pushkën. Jo, ta bëj si në Laçi, do marr çifte, s'e bëj dot, nuk më vin, nuk po... E bën dot ti për shembull? Unë njësoj e bëj, si, do, ah. sikur e bëni ju, bëjmë dhe ne, e kupto. Sikur themi, si mund ta bësh ti vallen e Tropojës? E besoj se e këndon vallen e po, Tropojës. Po, pa tjetër, pse ja. Një, një version ka jo. Ja, për shumë një version valles Tropojës, mund ta bëni të dy. Ta bëj unë jugu, për shembull. Po. O hajde ta vallëzojna moj, o vallen e Tropojës. Keqen. E bëra si gaz paja. Shkon Laçi me vallen e Tropojës. Ani ta vallëzojna vallen e Tropojës, Ani ta vallëzojna vallen e Tropojës, Le të na nihet zani der në Malësi Gjakovës, Le të na nihet zani o der në Malësi Gjakovës. Bravo, bravo, bravo. A ka një person në jetën tuaj që ju bën të qeshni dhe pa arsye? Thjesht mjafton ta shohësh ose ta kesh afër edhe ti qesh. Unë kam një mikun tim që është shumë i njohur, është këngëtari më i njohur Kozma Dushi, e kemi mikun e familjes. Edhe përtej punës që ne bashkëpunojmë së bashku, po ai person qoftë edhe mos të flasë, ai person mua më shkrin së qeshuri, është shumë karizmatik, të bën për qeshur në mes të programit, edhe nëse ti je duke kënduar, domethënë do do këpusi një të fortë fare që ti Të shkallohesh në atë moment dhe është është Kozma Dushi në emision. Kozmai është komi, është është babuç, është shumë i mirë. E kemi nisur sot t'i t'i marrim gjithë. Ta bëjmë qoka sot. E ka një person për ty? Një person fiks nuk kam, po rrethin shoqëror e kam me të vërtetë shumë gazmor, po bile më ka ndodhur me një dasëm. Isha i ftuar edhe si shok edhe si këngëtar. Edhe ngrit I shoki joni aty dhe ndan ca lek që do i hidhte çiftit dhe ndan ca tjera që i kishte për për i punë për i makinë nuk më kujtohet tamam. Po edhe kishte pirë. U ngrit n'dasëm ky. Isha duke këndu për shoqnin, edhe fillon ky 50 që bam, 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 po gati 3000 e ca euro, po për zotin. O, Allah. Edhe nëse kur ul, kur vjen ky, ishte të, të pi cigare, kujtohet se çka ka ndodhur, i thash, çka ke mo Xhuli, thash, çka ka bo vaki? Lëna e vlla, tha, sha, kam prish ta lekët e makinës, tha, 300.000 lekë ishte në xhep, edhe momenti do sa, sa u çosha me këndu, e shifsha ata bam, kapte e qeshmja, s'kishte mundësi me fillu ma muzika. E, se ndodh edhe kështu. Ka edhe fragmente tjera, po do të thonë që me pas një person që mund ta kem kështu, pikë do për atë pjesë. Është gjë e bukur kur ke një person që të motivon, buzëqesh, bën shaka, akoma më tepër kur e ke dhe koleg që bëhet fjalë për në punë. Se vetëm me punë me qef, edhe di që do do kalosh bukur. Ja, ti ti më the që punon gjithmonë je me bashkëshortin. Punoj dhe me grupe të tjera, po Ka në momente që i përgjithësi keni sherr edhe ai bie dhe ti Po, sa këndon me zihemi ne të nerva, po? keqe, sa zihemi ne, zihemi, grihemi, pastaj kur dalim atje, e di që jemi me nerva, për shembull i them, po qesh një çik o burri dheut, se s'po të ha njeri, qesh pak, e kthehemi ktheu para. Domethënë, e do që ta ta kaloj me të qeshur, po prap nuk nuk i del ajo e buzëqeshur, po zihemi, zihemi, zihemi shpesh. Unë punoj edhe me çunin. Çuni im studion për piano, është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në përgjithësi në shumicën e rasteve vijnë dy herë në vit. Vijnë dhe për vitin e ri dhe për në Behar. Dhe pothuajse gjithë dasmat, evente i kam me çunin. Me çunin jemi kështu fol e qesh se ai është shumë shakaxhi i madh edhe bën shumë humor. Ju jeni e gjithë familja muzikante. Jemi, po, e kam edhe motrën, është kameruar për soprano, jep mësim. Është mësuese. E jemi si familje ne. Edhe babi këndon. Edhe jemi, jo se, jo se ka dalë, po këndon kështu, marrim këto isot, polifonin labe, kur jemi në tavolina, kështu e, ja, ti do ma marrë sot, për shembull, këndoj unë ndonjë polifoni, ti do ma marrë. Do mbash ditë mbash ison? Për zotin vetëm ta mbaj kështu për krahë, si thojë se jo s'jam për atë pjesë. Po pra se ne përshtatemi, kështu që është shumë e vështirë ne të këndojmë po, ne të Vlorës të mbahen të mbahet iso na dikush tjetër nga veriu. Po se s'do bësh ndonjë gjë burri dheut, vetëm e do bësh se s'do po, ndonjë gjë. Po s'di ta bëj atë si po, duhet se. E po njerëz. Do të si dha e. Po. Bëj një provoj një herë se s'po isha meti. Është njësoj si të mund t'i futu ti ke ranë Mirditë tre kapedanët me za dytë. E bën dot? Po do mundohem. Do mundohem. Po, ja, provojmë. Ranë Mirditë tre kapedanët. O ranë Mirditë o tre kapedana i kishto Mirdita o shumë djema zgona. Ishto Preng Curri bash ma trim se zona, s'ish lidh kurrë s'e ka lidh nana. Po përshtatem, po përshtatem, po ja unë e fillova. Kjo në versionin e një këngëtari nga ju. Jo, jo, jo. Si të bëj? As e marr mundimin ta bëj fare, se shumë e ngatrua. Jo? Është shumë e ngatrua, shumë. Një moment. Mbaj se po ta bëj unë. Hajde. Mbaj ison ti. Hmm. E dy shelege në një portë moj dale, dale. O, dale. Dy shelege në një portë moj dale, dale. Ja, bravo. Bravo, bravo. Një moment i sikletshëm nga ju dy dua dhe për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, një moment i sikletshëm që tani më ka kaluar dhe ju sa herë e kujtoni ju vjen për të qeshur, thoni o zot i madh, pse unë e mora aq seriozisht atë situatë. Do të keni mjaftueshëm besoj. O, sa dush. Unë e kam thënë në shumë emisione, këto momentet e sikletshme, por është për qeshur, ndoshta do ta tregoj se është edhe emisioni i tillë. Jo më gjatë se pardje, kam qenë në Itali, në mhm. një koncert, dhe duke, duke u nisur për në skenë, më ulet një gocë, ballë për ballë, dhe më thotë lutem a, a bën ta di emrin, po ishte italiane. Mhm. Edhe muzikanti që unë isha shoqëruar, thotë, afro, afro, tha, Sa ishte shumë shakaxhi, afrohu këngëtares, tha dhe pyete si e ke emrin. Më hodhi duart në flokët kjo dhe po më përgëdhelte flokët, i thash më fal, i thash po, unë shqip, ajo ishte italiane. Më fal, i thash po kush je? Nuk po të njoh. Tha ma, ma tu sei bella. Mhm. Itali, domethënë, të dalin si ai muhabeti që bërë më përpara. Version Kristine, besoj. E, Kristine, tamam. Edhe ka momente që ti do të dukesh bukur në skenë, të jesh vetvetja, por të dalin dhe gjëra papritur që jo se do hasësh probleme, po do ta marrësh në mënyrë qesharake, po nganjëherë ndihesh dhe në një siklet që thua po kjo ça pati me mua tani. Me thënë që mezi e kam ngritur në tavolina dhe mezi kam dalë në skenë, edhe duke qeshur dhe duke u turpëruar, po edhe duke pa nga skena se mos më vinte në skenë më bënte ndonjë gjë. Se u fiksua jashtë pas. O, zoti madh. Kështu që... Mu më kujtohet një moment, prapë në dasëm, më vjen një përshëndetje nga shoqnia, mhm. që përshëndetshin dhandri me kangën shumë dashnore i kam pas. O, zoti madh. Domethënë, ajo ishte me të vërtetë për shaka, po, prisha kur të më vjen ai gotë ballit nga nusja. Po. Nusja ndoshta ka qenë koshientë. Po mirë se ajo këngë ishte, nuk është se Po t'ja Apo ishte me domethënie. Po t'ja këndojnë burrit tënd, ça do bësh? Ose ndoshta kishte domethënie, okej, në rregull, nëse e ka marrë. Dikush e merr edhe për, domethënë, e ke bërë kastile atë gjë që e ke jo, kënduar. Jo, ishte bo shoqnia, unë e shkreti thjesht në rrugë. Po pse se pse s'e këndoja ai qysh e do shoqnia apo Po doshin këta shoqnia, e doshin ah, shoqnia, jo. Ka dashur këngë, si ah. ishte kënga? Shumë dashnore i kam pas. Hajde, mund ta këndosh një pjesë? Shumë dashnore i kam pas, mas asaj nja pesa gjashtë, shtata, teta, nënta, dhjetë, edhe unë s'e di as vetë. Hajde moj dashnije, pash dy sytë e zije, pa ty shkoi rinia, më kaloi beqaria. A, me shkojmë kështu si duhet? E shikoni që mund të bëni edhe duhet një veri nga jugu, a? Kisha emocione në fillim. U bëre sebep. Një gëzuar për ju të dy. Gëzuar. Ti Silva je martume? Po. Ah, kot na hipu i dasëm. Nuk kam të të vinit me lekë apo lekë? Pse gjithmonë artistat këngëtarët, gjithmonë kur bëhet fjalë që jemi në shoqëri, mm -hmm. ama ke ndonjë kushërira, ndonjë kështu që martohet të verë, domethënë e bëjmë këtë pyetje kështu. Është e para fare që e bëjmë. Po mirë, unë mund të martoj dhe djalin, gocën. E kishin fjalën për orkestrën. Pastaj kur të këput dikush diçka thotë po mirë, Ti mendon se do vish me lek? Po pa lek do vish. Po që tash ju thoni kështu, po unë vi vetë nga një familje këngëtarësh, Ben Gjeloshin e kam dajë, kështu që besoj që ai një dasëm ma zapton shumë mirë. Me Benin ah. kam me Benin kam kam bërë një koncert në Bologna në 2022-shin. Me të vërtetë kemi dalë mirë. Është edhe nipi i Arbenit Nardi, Nard Merturi që unë kam shumë dashamirë dhe koleg mirë. Edhe kam punu shumë me Nardin. Edhe me të vërtetë janë familje artistash me plot me plot gojën ta thuash. E mendon dot veten në një dasëm tropojansh? Po, të them të drejtën, jo, do ndihesha shumë në siklet. Mund të bëja një repertor, aq sa mundesha, por mm. do ndihesha shumë shumë në siklet. Vetëm se të bëja qejf, po jo për të kënduar. Ylli Bako ka qenë lash. Ishte okay. lash, edhe me të vërtetë u bën shumë atmosfera, sun, pas unë nuk e prish, domethënë që Shiko, ne jo veriorët në përgjithësi i kërcejmë shumë këngët e jugut, duke u nisur jo të gjithë këngëtarët e jugut e bëjnë repertorin e juaj andej, më kupton, të veriut. Jo të gjithë këngëtarët e jugut. Sikurse juve këngëtarët e veriut s'i bëni dot këngët e jugut. Mund të bëni ato tradicionalet, ato qytetaret e mirëfillta, po ça kanë dalë tani repertori. Më kujtohet një fragment te, te një lounge në kombinat mos gabohem. Ishin këto që kishin ujtin Mida. Mm -hmm. Edhe unë isha si, jo si këngëtar, isha për qejf. Edhe ishin dy këngëtarë të jugut. Po tani ishin tu këndu dhe i thot njëri nga ata thot, a do na këndosh atë këngën e Qorrit Lazit? I thot, po jo vëlla, thot unë s'e di, thot kështu ashtu, nejse. I thash, do ma bësh çik mikrofonin, o. Tash nuk du t'ja zë emrin atij kolegut. Thot, o vëlla, thot, di të këndosh thot ti? Po ma jep thash ta provoj një herë dhe unë. Marr mikrofonin, u shova duke këndu dhe me të vërtetë shumë lehtë. Mm. Edhe më vjen te ky, o vëlla, të keqen mos e ndalo, vëlla. Të keqen mos e ndalo. Po ishte me të vërtetë ishte ishte një mbrëmje shumë e bukur, me të vërtetë dolëm mirë atë natë. Po, i përshëndes ato. Po, ato çunat i përshëndes nga zemra, domethënë se e di se. Zemra, nëse keni dasma të tjera, vazhdoni. Jo, nuk ishte dasmë, ishte lounge. Ah, po. lounge. Edhe, në të vërtetë ishte bukur. Po për mua është kënaqësi, domethënë kur kur punoj me me këngëtarë të zonave të ndryshme, sepse edhe çdo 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 zonë preferohet diçka huaj. Edhe në Tropojë kërcejnë pogonishtet. Ne i kërcejmë shumë, A kupton, tash flasim flasim drejtën, a kupton. Është e vërtetë. Edhe në Më ka ndodh në Ersekë, besoj se e dini, po, po, përtej Korçës, po unë kam ca miq të mi atje. Aty kërceshin vallen e Kukësit, e Hajredin Pashën këto më mirë se ne më. Po, është e vërtetë. Nëse ne kemi muzikë Çdo zonë ka ndërthurje. Me aktrimin nuk e di si jeni, për ty e di që je shumë mirë, ti si je me aktrimin? Mbahemi, mirë boll. Dua një skenë nga ju të ditës tuaj, po pa fjalë, vetëm me veprime si nis dita juaj dhe si mbaron. Me gjeste, vetëm me gjeste. Po, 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 po. Hajde, Elona. Telefonin e kam mjet pune. Sa ngrihem deri në darkë, domethënë. Vetëm me telefon. Me telefon e kemi. Po, po shko tani dhe punë, çdo gjë i ke në telefon aty, kështu që te telefoni e kemi. Po, s'di, s'di, së me borë. Ça bën ti? Kas. Po, po shoferi si është tërkos? Pastaj kam... Shoferi kështu, shaj njënin, shaj tjetrin, derisa pim kafen e dytë. Më Silvana na nxeu shumë kjo, ndoshta vera, po kjo na ka nxeu shumë, ky zjarri këtu njëherë. Shumë, Pastaj unë kam edhe ca, ca, ca qen aty te shpia, domethënë që po ma nxijnë jetën. Me të vërtetë i du shumë. Jam shumë i dhënë mas tyre. Unë këtë doja, që ju ta bënit me veprime atë gjë po, që ju ju streson gjatë ditës. Të marrë atletë mi zyj senit, kështu ikën. T'ju turmë, t'ju turmë për oborr si jutë. Mirë, okay, bëni sikur po i kërkoj, kërkoni falje dikujt që tashmë është harruar ajo gjë, por hmm. e ndjeni për t'i kërkuar falje. Po jo në të vërtetë, thjesht do ta bëni me gjeste. Unë s'di si ta bëj për vete kështu. Hajde Lora, ti mos më shpënje. E gjitha është për ty e nderuar. Shko se ju na laçi ju hidhni këtej jugut gjithë. Aty ku s'na po, jo, intereson. Jo, ju jeni lënë çik të... Ah, pa, mirë. Ja, ja, se bëj shaka për zotin, po nuk di ç'të bëj, do të këtë moment. Jo, mirë ishte me fjalë, se kështu... Hajde me fjalë. Të bëj kot. Bëje me fjalë. Të bëj kot. Po më fal o vlla se u bë tani çfarë të bëjmë ne? Ajo që bëhet nuk kthehet. Si gjynah. Si gjynah, se çfarë të bëjmë? Do t'i kërkosh falje. Do bësh gjynahqarin që do të falë, t'i vi keq atij personit. Edhe ku s'ke gabim, do të thënë. Po çfarë të bësh tani? Do mundohesh se Silvana tha, do bësh gjoja, e kupton? Tani gjoja ashtu ishte. Po gjoja, se s'do tani s'do vetë atje them gjoti tani, seriozisht gjoja do bëj. Po seriozisht mund t'i kërkosh falje burrit për diçka që mund t'i kesh bërë padrejtësi fjala bie. A burrit s'i kërkoj falje fare, unë se vin vetë. Sherr në shpi luftë. Më fal vetë, ai e di që më fal. S'ka nevojë për falje. Mirë, jemi në një moment që kemi mundësinë për t'i bërë pyetje të tre njëri tjetrit. Pra do vazhdojmë me ty. Ça pyetje mund t'i bësh Elonës? Por çfarë je kurioz për t'i bërë? Mhm. Nëse dikush ka ardhur me 500 që do të thonë në dorë, se ne këtë artistët muhabet po. leku bëjmë. Po, leku e kemi ne. Vazhdo vlla, mirë ke. Ka kërku këngën e Sali Berishës mes socialistëve, çka ke bë? S'e kam bërë fare, i kam thënë ja, prit se do ngrihet ai kolegu tjetër. Të betohem, ka pas raste, jo për këto pyetje që më bëre, po në shumicë të rasteve për shumë këngë të tjera, sepse unë kam punuar shumë në Kosovë, edhe ke parasysh siç janë kosovarët që kanë ato jo politikanët e tyre, edhe ju do këndosh për këtë, ju do këndosh për atë, edhe unë i kam thënë, do ngrihet kolegu tjetër, e kam hequr përgjegjësinë nga vetja. Jam treguar e zgjuar dhe Do ta këndoni sot këngën e Sali Berishës për shembull? Unë e këndoj më se kam problem, unë verior jam, po do do gjej versionin e kësaj. A s'e ka marrë guximin asnjëherë? O Sali ore papa. O vëlla, o vëlla. Nuk e ka marrë guximin asnjëherë ta këndoj. Sinqerisht, me shumë sinqeritet ta them asnjëherë s'e kam marrë guximin, sepse nuk më ka dhënë rasti, ose nuk e di. Ose s'më është dashur, ta fus në repertor, e kam dëgjuar, po Po vlla jepi shkrepe, unë kam shkrepe, për sa unë kam kënduar dhe e këndoj mos se kam problem, ne jemi artistë, nuk jemi politikan. Gjithë artistët kanë frikë këndojnë një këngë për hmm, Sali Berishën. Jo, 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 nuk ka lidhje. Unë e adhuroj. Ne jemi artista. Babi im vdes për Sali Berishën, tani t'i flasim gjërat. Ne jemi artista, nuk jemi politikan që të kemi diçka, po. kupto? Ka lidhje. Sa Sali Berisha ka, di, ka disa versione, po, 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 po këndojmë atë që është si ma popullori. O moj Serbi, moj o murin ta prisha, o se mu më thojnë, o, o Sali Berisha, O se mu më thojnë o, o Sali Berisha. E këndova dhe unë. Ti Elona, do i bësh një pyetje. Leos. Një pyetje. Aman, jo, Si e shumë ke espert. nisur? Vjen siklet, jo, siklet. Ah, Që në nëse ai nuk siklet. përgjigjet mirë, Po po, jo, shumë bukur, kjo ishte pyetje shumë me vend kjo që do bëjmë, për zotin. Do më pyetje si kam nis muzikën. Jo, jo, e e e Jo, më vlla, jo, e ku ndryshoj. ku e dëgjove ti atë që unë se nisa fare. Hajde. Tani në siklet, nuk e di, se unë se di statusin për ta vënë në siklet. Beqar është, jam, pa problem. Beqar. Po. Ke shumë femra në të njëjtën kohë, më falë, po. Po, qa pyetje ka, po, ma dhe ujti me, thëmë, më nxeh në gotë, ala pa pi. Më falë, po. S'kemi Jo, çfarë jo, për jo, ne, s'kam. jemi për të qeshur Jo, tani. nuk kam. jo. Për Mos moment- ki turp nga për ajo që momenti- ke ti për shprehu, momentin- se për- je në emision, Për, duhet të për jesh i momentin drejt jam për si, për drejt. momentin jam single. S'ke fare ma? Po E, tash. mirë. A jam single, tash më mjafton. Pse thot Silvana? Ishte pyetje nga Silvana, pse? Po. Kështu Dhe që qa me të që jam, mungon, kjo me ishte që jam në ideja. media, kam rastin domethënë që gjej dhe femër këtu. Do Opa. nuse shpirti. Ah. Bravo. Opa. Edhe fiksime Por kam gjitha anë ato- nga jugu. Por gjithë ato goca që na ndjekin ande nga jugu, duam një nuse për Leon. Po ti i futën në Big Brother më mirë, të bësh dhe famën e gjitha, gjen dhe Ma ato Pastaj femër pastaj atje, ngeli dhe unë pse- për të nusë Selinën. Ja, bëjmë shaka herë, për momentin nuk është se kam atë mendje si i thojmë për për të nis një jetë ose një marrëdhënie serioze. Kam qëllimet e mia, planet e mia dhe pak kohë. Pastaj kur t'i vije koha, normal. Do më thënë ti vazhdon ti jesh Edhe moshën nuk është se e kam kalu aty ku zban edhe. E, po mirë, shumë mirë. Nuk ka gjetur Mirë e ka, dashuri. mirë Por e ma ka. mori shpirtin kë Po, kameramani, po po çfarë bëj o Po vllazën kur se gjen, po kur se i gjen, se gjen, tani ç'të bësh me buton s'vin ajo. Kur të vi do vi. Nuk e di kur je martuar ti Elona, po unë jam martuar, domethënë jam njohur me burrin shumë shumë e re për Edhe unë, vete. e re. Po? 17 vjeçe. Shumë e re, ne të reja jemi prapë. Jam po. uh, fejuar që 17 vjeçe. Uh, 19 për 20 pothuajse kam lindur çunin, e kam çunin tani ka hyrë për 22 vjeç. Do të thënë jemi bërë si kushërin Edhe fare. jemi bërë tamam fiks fare. Motre vllat, na shkosh në rrugë, njihemi fare si nënë e bi, e kupton? Po që gjë e bukur është sepse në moshën tonë tani ne kemi nevojë për ata kanë nevojë për një mbështetje dhe jemi tamam në moshën e duhur për t'i kuptuar. Kështu që Leo nuk ke Nuk e për ka të ti, në kohë, vazhdo do ti, të nuk e ka. martohesh, vlla. Çfarë Se moshe mua më vajti jep? djali ushtar. Çfarë moshe më jep? Nuk Kur e di vjen çfarë mosha moshe. për të martuar? Çfarë moshe më jep Jo, tani? çfarë moshe Çfarë, jep? ah, Nuk jam hiç mirë me moshën, 25. Ja, dhe pak më e madh. 27. Po 27 koha ideale për Fiks, të koha fejuar. ideale për të martuar. Fiks për të futur në big. Thumbojnë këtu nga Vlora, thumbojnë A- çik. A do ta pranoni vërtet një ftesë në Big Brother? Pse jo? Ta provojmë. Do ishte eksperiencë e bukur. Elona? Të them të drejtën, unë personalisht, Elon, si tip që jam, do ta pranoja direkt, me se s'bën, por kemi çik këto komplekset ne na Vlora, ku do futesh ti, ç'do bësh ti, ashtu. Kemi çik këto. Unë them që ta marrim parasysh se një personazh si ti vërtet do ta bënte shumë mirë Big Brother. Do ta bëja se kam një çik ato lojrat e mia, gjërat e mia, po që kisha shumë qef me, dë- me, me dëshirë, do kisha qef shumë, po Me një gëzuar do kalojmë pak në publicitet dhe rikthehemi sërish. më zvarë. Jemi rikthyer sërish, unë dua të bëj një falënderim për Make Up Rubin, gjithashtu Sofrën Ariut, për shtëpizën e fotos, për Silvana Bushatin, për mua, për se unë e kam themeluar këtë emision, gjithashtu edhe për të ftuarit e mi që janë sot. Faleminderit. Ti më the që do të këndosh një këngë Nika e Mërturit. Patjetër se. Po? Me Unë nga kënaqësi. Nika e Mërturi jam. Gëzohem. Po s'ka ardhur përgatit sot, vetëm për këngë zgjat. Hajde. Po prandaj është ulur afër. Ne vdiqëm, po mor frymë. Si kreshtat e gurit, krenarin e mbaj, se je vajzë mërturit, nikaj ti ke daj. Dy vet mbi kroje, zemra si ndokur, si dy kra shqiponjet, ho, janë nikaj mërtur. Këngë e bukur, e bukur. Po do ta ndërthurim pak me jugën. Ti Elona, sot ti je një këngëtare shumë e mirë e Do bëjmë- muzikës bëjmë- tonë. Vazhdojmë to, të jugu do bëj dhe unë. Hajde. Po pse e thua se gjynah të jugut? Jugu të rritë. Hajde. Se ne gjithmonë mbajmë miso, moj motrë. Gjithmonë sa herë që këndojmë, duam e, o, E, në o. brapa. Tu është problemi, ngelem si vetëm. Nejse. Hajde. A kanë ujë ato burime, ti moj buzë karajfilja ime. O a kanë ujë ato burime, o ti moj buzë karajfilja ime. E shifemi me gojë nuk flasim, O si durojmë moj si s'pëlcasim O shifemi o me gojë nuk flasim O si durojmë moj si s'pëlcasim A ju ndodh shpesh ju artistëve që të shikoni njëri tjetrin diku në rrugë apo diku dhe bëni sikur po flisni në telefon për mos i përshëndetur? Mua s'më ka ndodhur ndonjëherë, po u ka ndodhur mikeshave të mia mm. që kam përgjithë kur s'e kam parë ose edhe në makinë që kemi qenë. Lërë se s'më pa. Si do t'i flas. Ti të jo, ndodh, jo. Mua s'më ndodh kjo, pavarësisht se unë me gjithë kolegët e mi e kaloj shumë mirë. Nuk kemi, nuk kemi. Tash kemi edhe pak xhelozia mes njëri tjetrit. Po dua të dal që ka po, shumë, jo pak. Jo, xhelozira konkurrencë. Them, them drejtën, jo, gjithsekush, unë kam ecë me këtë ide që gjithsecili nga ne ka riskun e vet, ka klientelën e tij, ka rreshtat e vet dhe kaq. Unë për vete nuk ec me me xhelozinë se po Mirë, po konkurrenca po punon kjo konkurrenca është. Konkurrenca është çdo kund është konkurrenca, por edhe të prish punë, se kemi dhe jo. kolegë që nuk e përjashtoj faktin, se kemi dhe kolegë që flasin keq mbrapa shpine edhe të dalin si junior përpara dhe të buzëqeshin thua ti, kjo më ka bërë? Ai që të don ty në dasëm të merr ty, pavarësisht çfarë flet Silva, Leo, tjetri apo tjetri, a kupton? Mirë, okay, në rregull. Por edhe po, për po. mua mund të ketë fol keq, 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 po ai që ka dash marrë me marr më ka thënë Të du ty o vlla dhe kaq. A ka një këngëtar me ju që keni dëshirë vërtet ta kishit një bashkëpunim? Unë gjithmonë e kam shprehur, përveç se po flas gjithmonë, nuk ka lidhje tani jugu apo Shqipëri e mesme, qoftë edhe hip hop të jetë. Mhm. Kam pëlqyer gjithmonë një bashkëpunim me Medën, e kam e kam është shumë këngëtar i mirë. Edhe këtej në anët tona Ka qenë Vani Gjuzi që më, më pëlqen shumë si këngëtar, ka një timbër shumë të mirë dhe me atë do preferoja një një duet pse jo. Ndodh që refuzojnë, pra nuk nuk duan të bëjnë bashkëpunim edhe nëse ti ofron një bashkëpunim shumë të mirë. Po në shumicën e rasteve edhe dhe refuzojnë. Mua s'më ka ndodhur, se deri tani nuk është se i kam kërkuar dikujt bashkëpunim. Por ndoshta do vijë momenti që do më thonë mua për bashkëpunim. Do e refuzoj? Kështu që varet. Varet kush do jetë pse jo. Ti Leo? Unë them drejtën, kam shumë artista që i kam qef. Një ndër to është Rati. Po si mirë. Me të vërtet kam shumë simpati për të si artist. Dhe plus që është edhe një njeri shumë i thjeshtë. Po, po me të vërtet. Po të njihesh me të, është njeri shumë shumë i thjeshtë. Edhe është një nga njerëzit që mu më ka suportu ma shumë se çdo lloj artisti tjetër. Po të njëjtën mendim kam edhe për Bes Kallakun. Mm -hmm. Kam kontaktu me ta, kam bisedu, akoma s'jemi taku për arsye të punës. Edhe është shumë njeri i thjeshtë, shumë njeri që, që t'japë prioritet, si t'ja them, e kupton. Mm -hmm. Edhe është edhe byrazeri i Fushë-Kuqes, Jozi. Jozi, ja. Që... Më fal të të bëj një pyetje. Ti po thua për personat që janë gjatë tani, domethënë në, jo. në, në treg, apo ato që do preferoje ti ose të përshtatet? Ato, ato tre që mu më përshtaten si njerëz dhe si ah, artista. Okej, në rregull, dakord. Kur është 3 në 1 është akoma më mirë. Se Rati nuk është in për shembull për momentin, nuk është se ka bërë një hit shumë të mirë. Ky po zgjedh ata që vërtet e mendon vetë. Rati është me të vërtetë në atë Rati nuk ndoshta s'ka bërë hit, po ama do të që mund të ketë klientelën që s'e ka askush po. Jo, thuaj këtë që është unë jo pak më pardje kam qenë me Ratin në koncert në Itali dhe ishte, domethënë nuk nuk e ke idenë sa e duan dhe sa koncerte ka. Kjo nganjëherë nuk do të thotë që ti duhet të jesh në ato top listën e parë fare, si si thoshim në atëherë në Hit-Paradin edhe ai e s'ka më. Jo, varet kë preferojnë si këngëtar. Për shembull, Rati ka bërë këtë hitin Dum Tak me këtë, po, me Elin tani që është bërë shumë hot, e kupton, kështu që. Po, bashkë ju do e bëni një bashkëpunim, e mendoni që mund të shkoni me njëri tjetrin? Do shohim. Do shohim, do shohim. Kismet. Jug veri. Mirë do ishte. Ju ndodh që të shkoni nëpër dasma apo diku që të këndoni edhe pa lek? Po mo. Kur kemi pasur brenda bisedës një mikun tonë, ose një njeriun tonë që na ka thënë, unë kështu e kam hallin dhe duhet vish patjetër, ose ia kemi bërë ne si dhuratë, po, është tjetër gjë, po në shumicën e rasteve jo. Kemi pazarin tonë aty dhe ça. Biles presim plus atë, presim dhe sa bakshish ua hodh. Si nuk jeni fare tolerant ju muzikantët. Jo, s'ka lidhje toleranca, po kjo është puna jonë që ne punojmë. Në jugut për këtë pjesë, jo me ne. Jo, jo, kjo është pjesa jonë që ne kështu funksionojmë. Për shembull, nëse do marrësh ti si Silvan, do thosh, Lona, unë të dua, unë të dua se do martoj gocën, detyrimisht unë kam punën time atë zarfin tim, si i thonë, që do ta hedh në mënyrën time si dua unë. Domethënë nëse unë të marr ty të ftuar, unë do të bëj ftesën e dasmës, po ma të as mund edhe të këndosh. Po, pikërisht për këtë e kisha fjalën, kështu që kështu varemi dhe ne. Jo, unë jam shumë tolerant të drejtën, po aty ku kam toleru më shumë, kam dalë më mirë se në çdo dasëm. Po? po. Ke marrë më shumë. Edhe kjo, sepse, po. sepse zona e veriut e di si janë. Sidomos është ajo e momenti që bëjmë sofër, se në dasmat tona çdo kund bëhet sofra. Po. Shumë interesante kjo sofra. Është momenti më i Që ka më shumë jo lek, thua, jo më i mirë, që ka më jo, shumë lek. Jo, është edhe momenti më i mirë se... Jo, jo, hidhen më shumë lek, se nëse ti ulesh atje, detyrimisht do hedhin. Po ti më le mos flas që është momenti më i mirë për mua, po, ndoshta. Po pra, po atë them, normale kështu. Ka lezetin e vet, çdo gjë n'dasëm ka lezetin e vet, nuk është vetëm për mua, po është çdo gjë është lezet. Sikur hyn me tupana, a kupto, po edhe ka lezetin dhe sofra. Kështu që unë nuk është se, do thani që kam ra kaq pazar dhe s'ka, a kupto, jo, kam toleru shumë, edhe toleroj akoma. Po aty ku kam toleru, kam dalë më mirë se dikun që po të kisha marr pazar. Po unë kam edhe rreth shoqni e kam shumë të madh. Ama, nëse kam qenë te shoku im, normal që ja kam toleru, ama se më ka thënë ai, du me të çu ke shoku imi, a kupto shok pas shoku, jo, nuk bën ashtu, po te rrethi im kam toleru dhe shumë. Sa mirë që unë s'jam këngëtare, se unë do të shkoja që të gjithë pa lekë, ë? Jo, ashtu mos thuj ty, po. Nëse ti e ke punë atë gjë, detyrimisht që do kishe atë mënyrën tënde si do funksionoje. Mund thoshe do ta ul pak çmimin, por do jo më atë çmim të lartë. Prandaj po nuk prapë. bëj lek unë se nuk jam fare për marketing. Unë jam edhe për shoqëri, vetëm për njerëz që ndihem rahat dhe kënaqem. Mirë, ajo, ajo është tjetër gjë, okay. Po ka dhe shumë persona, mos ta përjashtojmë faktin që artistat në përgjithësi që e mbajnë familjen vetëm me këtë gjë. Sepse kanë biznese të ndryshme, një, dy biznese, por këtë e kanë hobi. Kurse ka dhe persona artista që janë shumë të mirë, që e mbajnë familjen vetëm me këtë. Edhe s'i bën dot dot ty e tjetër e tjetër të bëj gjithmonë qoka. Me që se Me që do ta mbajnë shtëpinë. Te qoka, Silvana's Vibe Academy fton të gjitha vajzat dhe djemtë marrin pjesë në spektaklin e fund vitit, pra fund vitit që i bie që na vi vera, djem, vajza të gjitha fushat e artit. Silvana's Vibe Academy. Kjo është akademia ime, po i bëj reklamë biznesit tim, me qënë se ra fjala. Të gjitha moshat. Të gjitha moshat. Të gjitha moshat edhe të gjitha fushat e artit. Ah, shumë, po, me thënë kur më vi djali mua është aty. Po, mund të ah, po, sjellësh aty. Do vish ti të na këndosh në spektakël pa lek? Patjetër se po. Po? E shef ti e mora një këngëtar, ti Elona më kërkon lek. Jo, unë s'e kërkon, nuk ta thash ata, ja, ja. Më doli nami, më doli nami mua tani. Merremi vesh me bakshish. Tamam, ja, ja, më doli nami keq tani, ja, ja, nuk e thash ata. Me që kemi kollaj, mos i kënem këngën e Nika Mërturit dhe s'ma, ma, kjo po. Shumë mirë. Unë marr Zef Bekën, po, Zef atë Mos e korruptoj dot, ti e korrupton me E kam atë harru ta këngë. përshëndes Zefin, për zotin, jo ma larg se parë mram kam një me ta. Po jemi kënaq seriozisht. Mas që kemi mbyll dasmën, kishim dasmën për drekë. Edhe... Jo, në këta pas kanë bo lekë o zemër, prandaj janë knaqur në të gjitha dasmat e fundit. Po prandaj, prandaj thot ai vi unë pa lek. Është e vërtetë. Po, kështu i hyn zemra atij, po, po, po. Thot, po respektoj thotë nga pa lek. Një personazh do ta imitosh të ekranit ton për 10 sekonda. Elifarën. Elifarën, hajde Elifarën. E çupës peshere moj, e ish merakun e ajte me mua, çupës peshere moj. Ti, kë do më imitosh tash, Jozin apo Zefin? Jozin, Jozin, se Zefin, Zefin, s'ka burrë të të arrijë se jo. Më ke shkri si djelli borën, kjo unazë ma jeshoi dorën, jemi përshtat më së miri, loçke se më run dot thiri, e gëzofsh ti unazën, sa bukur po t'rrin, sonte e kam rastin, me ta shpreh dashnin. Hajde Josina. Gëzuar, do të kalojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish. Jemi rikthyer sërish dhe ju më thatë që do këndojmë një këngë për të vazhduar më tej pastaj e pyetjet tona. Çfarë do këndojmë? Në mëngjes pa zbardhur drita, ç'dëgjova një zë u ngrita, ishte nata more ishte dita, ajo që shkonte përdita. Dale moj dale, dale moj sa të vij dhe unë, pritëm moj pritëm, Pritë moj se të dua shumë. Të kënoftë zemra. Bravo zemra, ti meriton vërtet një duartrokitje, po ky Leo sot fare nuk ta ndjesh. Pe ka zjarr i shkreti, s'ka faj, i shko si po rri ai, po vëri në siklet. Dhe pak, dhe pak do djersit, do të shiko. Do thojnë tjerë tash djersit nga sikleti. Leo, një këngë që ti e këndon nga sikleti, kur je në siklet të madh? Është me këngë dashnie. Me me këngë me zjarrin dashnie. Hmm? Hajde, kur je në siklet këndon për dashninë. Gëzimet në jetë për mua ishin të rralla. Këtë mund ta këndosh të ti besoj. Ma këndoj dhe. Edhe premtimet tua vetëm përralla. Koha shpejt kalon, dhembja nuk treti. Zemra s'e pranon, Realiteti Sa herë ti ke dal me tjetër fshehur Krejt, krejt i kam dit, por vetëm kam heshtur Kam heshtur e kam shpresuar Se dhe ti një dit do të kesh ndryshuar Pash dy syt në ball, dy syt në ball A e din sa të kam duruar A mendove vallë se jam i marrë Unë kam qënë e dashuruar Ja e gjetëm arsyen pse Leo është beqar Do ketë një dashuri kështu të shenjtë që pret të rikthehet, a Leo? Çdokush e ka histori Ah, të ka fal? Xhaxhivani? O Leo, nëse do të shikonte nga ekrani, ça do i thoshe ti asaj historisë tënde të kaluar? Jo, jo, nuk ka asgjë në lidhje me ato, sepse Gjëra pikante diçka shumë private. Edhe nuk e them dot asgjë. Po ti pse flet për mua, se ke emrin Leo ti më zotri. Po sepse shiko, ka që që parë Silvana, po mban një qëndrim kështu edhe do patjetër të di që do të zbuloj ça, po fol dhe ti një S'ka të një gjë për i krimbit që gritë dhe i druni kërë kërë Po fol ti se s'ka të një gjë edhe një, e dy, e tre sa ke. Për qenë sinqert, unë kurrë nuk ngacmoj asnjë të ftuar për jetën private, unë thjesht po bëj shaka me të për më po, pra. shumë. Nuk, nuk na intereson ajo. Thonë to nga jugu me të qeshme, me të ngecme. Po pra, po. Po, po zot, jeni dy të ftuarit më ekstrem që unë kam pas ndonjëherë në emision. Thua? Si do ta përkufizonit fjalën dashuri? Sebastian. Sebastian? Emrin e çunit. Nënë. Edhe unë gjithmonë këtë them nënë. Edhe pse jam nënë e dy fëmijëve, fjala nënë është fjala më e madhe dhe më e ndjeshme në botë. Një mesazh për gjithë ata që na shikojnë nga ekrani. Hajde, Leo, do të respektojmë ty. Unë thjesht do të them këtë që ai që ka një pasion, ai që ka një vullnet, mos të presë jo sot jo nesër, thjesht të vazhdojë dhe të investojë për ta. Bravo. Edhe unë gjithashtu, ata që na shikojnë në ekrani, të jenë sa më transparent, sa më të sinqertë, ta bëjnë jetën si të duan, pa komplekse, pa paragjykime dhe të bëjnë atë çfarë i thotë zemra. Bravo. Një pyetje për mua secili nga ju, se e devijuat që pari dhe nuk më. Si e ke nisur ti karrierën tënde që e vogël? Duke qenë se je bërë nënë e vogël dhe si e ke përballuar midis familjes dhe karrierës? Shiko, kjo është thënë gjithmonë që unë jam bërë nënë e vogël, po për hir të vërtetës nuk jam bërë aq shumë e vogël nënë, se 27 vjeç nuk. Nuk je e re për t'u bërë nënë. Mirë. Më thonë gjithmonë që je bërë shumë e re, shumë e re, por jo. Mm -hmm. Përtej se unë kam qenë e dashuruar, por jo nënë. Mirë, po tani ka dhe 40 vjeçe që s'kanë gjetur burrin akoma. Kështu që Jo, unë po presin, po, po presin princin me kalë ato. Po çunin. Mirë, krahasim me mua po, ke drejt, po. Okej, domethënë Si ke nisur karrierën, domethënë? Dëgjo, kjo karriera ime ka pasur gjithmonë luhatje, sepse unë kam nisur si volejbolliste, më pas kam fituar një show që ka qenë Kafazi i Artë, diku si Big Brother i sot, e kam filluar me muzikën, e kam filluar me filmin, jam shkolluar për gazetari, regji filmi, domethënë kam bërë një karrierë në aq shumë gjëra sa që nuk e quaj dot më fillim apo mbarim karriere. Gjithmonë bëj gjëra të reja, gjë që Edhe një pyetje tjetër, ti ke qenë te Kafazi i Artë, ku ishte shprehja vuj beni vuj? Jo, kam qenë një vit më lart. Është tjetër. Po, unë ah, kam mbyllur të fundit, unë i vura vulën edhe e fitova, po dhe e mbylla si spektakël. Nuk është për mua akoma. Hajde Leo, ti një pyetje se ti dukesh që je shumë kurioz. Cili ka qenë momenti më i veçantë, domethënë, në gjithë karrierën tënde, më i bukur? Që mund ta veçosh? Po, nuk e di, ndoshta kur kam luajtur volejboll, sigurisht ato kampionatet apo kupat që ne kemi fituar, besoj se kanë pas emocion shumë më të fortë se sa këto gjërat që unë bëj sot. Pra sepse ne jemi një familje sportistësh, që nga fëmijët bashkëshorti unë edhe pothuajse gjithë familja dhe ne aty e ndjejmë emocionin më të fortë dhe më të madh, e ndjejmë tek po. fitorja në sport. Okay. Tani për ta mbyllur dhe për t'ju falenderuar shumë ju të dyve dhe të gjithë ata që na ndjekin nga ekrani, unë dua ta mbyll me një këngë secilit nga ju. Do të shihemi sërish të shtunën tjetër. Atëherë fillimin e bën e bën unë, mbarimin ta bëjë kjo. Vej vulën. E do këndosh ti këngën? Po, këndoj ti këngën tënde, po këndoj unë time pastaj. O zoti ma nuk kam pa laçan në botë, po, si nuk ka pa, a, po, kavalir o burrë. Me, s'ka gjë, s'ka gjë. Vetëm tu nuk tregohet kavalerizmi. Jo problem, jo, s'ka jo. problem. Hajde. Amani o shokë, ç'më ka gjetë belaja, o me një djalë çapkën, më ka zënë sevdaja. O amani o shokë, Ç'më ka zënë belaja Me një vajzë çapkëne O më ka zënë sevdaja Lea, Unë tash e përmbyll do këndoj këngën time, këngën që kam ba për, për dasma. A kemi një këngë të re gati, së shpejti, më the që ti ke një xhirim Po, së shpejti po, po, po merrem me, me një baladë që presim dali për, për 14 shkurt. A, shefe, da, ti ke një baladë për 14 shkurtin? Jo, se unë e kam lënë këtë pjesën e dashurisë. Kështu domethënë, këto vrulli. Jo, mos e dashuria. Nuk ke më Në 14, jo, jo, në 14 shkurtin, jo, në ditët e tjera, po. Jo, më ratë. Edhe, po, kemi së shpejti një projekt ri, që po merrem me të, dhe shpresoj deri nga 14 shkurt të jetë gati. Domethënë, ti do ta kishe nxjerrë sot në emisionin tim. Si demo e kemi. që kur të nxjerrësh këngën do vish sërish te unë? Po? Patjetër me kënaqësi. Po, shikon? Ashtu. Shumë mirë. Edhe do këndoj atë këngën e dasmave që kam ba për për zonën tonë normal. Kemi dasëm lumet na e martoj ma të mirin vlla Me nusën që paske gjet u shkoft jeta me lezet Hajde kcena gjithë sa jena Dit gëzimi sot na kena Vllaun sot po e martojmë, jetë të lumtur t'i urojmë. Ajde kcena gjithë sa jena, ditë gëzimi sot na kena. Vllaun sot po e martojmë, jetë të lumtur t'i urojmë. Bravo, bravo. Ju falenderoj shumë edhe shpresoj të jeni kënaqur. Patjetër se po. Faleminderit shumë. Shihemi sërish të shtunën tjetër, atëherë me të tjerë ftuar dhe vërtet do të kënaqemi shumë së bashku. Mirupafshim. E gëzuar, gëzuar, faleminderit. Gëzuar, gëzuar.